Ndroj në borin e selis partiz demokratike. Ndoshta largohen në këto momente, pasi ka përfunduar fjallën Berisha e cili është kthyer në seli, por Sho Osmanin që po bëhet gati për transmitim, për një raportim, në momentin që do tjetë gati, do të hy në lidhje të drejt për drejt, po Osman nuk e di, e gati për të raportuar, po. Linja të këty. Ka përfunduar kështu protesta kombëtare e thirrur nga Partia Demokratike dhe Partia e Liris me këtë fjalim të Zotit Berisha, ku zotohet se betejë e opozitës do të vazhdoj edhe në të ardhme, në reagimet e tjera që do të ketë Partia Demokratike për kundrejt qeverisë Rama, e cila të cilën edhe Zoti Berisha në fjalën e tij ditën e sotme përpara protestuesve e bëri mjaft të qartë se Zoti Rama punon për kundrejt interesave të Shqipërisë, sa i përket Ballkanit të hapur, sa i përket mafias shqiptare dhe ndërkombëtare, duke vjedhur paratë e shqiptarëve në koalicion me figura të tjera të cilat Zoti Berisha të paktën deklaroi. Ndërkohë nga ana tjetër, kjo protest nisi rreth orës 12, ashtu siç edhe e pam Zoti Meta së bashku me Zotin Blushi, Zotin Nesho e gjithashtu Zotin Vasili mbritën në selin e Partisë Demokratike. Fillimisht ata takuan Zotin Berisha, me cilin qëndruan për disa momente me të në zyrën e tij, dhe më pas u drejtuan për tek bulevardi Dëshmorët e Kombit, ku protesta u mbajt tek ish Hotel Dajti, përpara ish Hotel Dajtit, ku qindra mira simpatizantë të Partisë Demokratike ishin mbledhur pra për të protestuar në lidhje me atë se çfarë kryeministri Rama sipas Partisë Demokratike dhe Partisë Lirisë si ka bërë shqiptarëve përgjatë gjithë këtyre viteve të qeverisjes së tij, dhe se kjo protestë sipas Zotit Berisha dhe Zotit Meta nuk është kundër Europës, liderëve të BE-s, të cilët janë në Tiranë ditën e sotme, por është vetëm kundër Edi Ramës. Nga ana tjetër, Zoti Berisha u bëri thirrje edhe mediave ndërkombëtare, si europiane, por edhe ata Amerikës, që të bëhen që të vinë në Shqipëri dhe të investigojnë aferat korruptive të qeverisjes Rama, dhe sipas Zotit Berisha jo vetëm do të vinin në pa një mafia, do të nxjinin në pa një mafie shtetërore, kombëtare dhe ndërkombëtare, por nga ana tjetër sipas tij do të mund të ndihmonin një popull i cili vuan çështjen e shpopullimit, vuan varfërinë, vuan papunësinë edhe të tjerë. Po, Osman, nuk e di, rrotull të jetë anje, qëfar ndodhë, kam më mbështetës që vjojnë të qëndrojnë, apo po largohen? Aktualisht janë disa dhjetra mbështetës, në momentin kur protesta mbaroi, dhjetra simpatizant Partisë Demokratike shoqëruan edhe Zotin Berisha teksa i vinte në Selin Blu, mbajti fjalën dhe më pas të gjithë mbështetësit, të cilët ishin në sheshin përpara godinës Selis Blu, u larguan dhe tashmë kanë mbetur dhjetra të tjerë, të cilët pra siç mund ta shikoni ndodhen përpara godinës së Partisë Demokratike në mbështetje të Zotit Berisha. Po, faleminderit Osman për gjithë informacionin që përcolle drejt për drejt. Faleminderit juve. Ishim Osman Stafën të ndërvër shikues, por do